Me Vlan Shaba nuk i ndahen brunet, pas Ledianës me historinë e tyre që pati në emisionin e dashurisë sezonin e shkuar, këtë vit a i tashmë e ka me Efin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fillimet e historisë së tij, por gjithmonë një bjonde i prish punë, siç ka qenë sezonin e shkuar Antonella Berisha. Këtë sezon, siç duket, ka ardhur Enkas Filloreta, e cila po përsërit të njëjtën histori. Duket se është po e njëjta, nëse të gjithë e vënë re me Vlan Shaba. Edhe sezonin e shkuar, edhe këtë sezon, është në një trekëndësh të cilin nuk ka dashur ai ta krijoj, por kanë ardhur rrethana. Filloreta ka ardhur Enkas për me Vlanin dhe është deklaruar vetëm për të në program, ndërkohë që Efi ka ndërprerë çdo kontakt me Vlanin, por siç duket me Vlanit ende nuk i ndahet zemra nga Efi. Sezonin e shkuar, Lediana dhe Antonella kanë luftuar për dashurinë me Vlanit, që në fund rezultoi që asnjëra prej të dyave nuk mundi ta ketë në krah. Këtë vit janë dy protagonistet të reja, Efi dhe Filloreta. Se si do të shkojë historia e me Vlan Shabës këtë sezon, mbetet për t'u parë.